fare la giornata in 10 soli. Fare una commissione per fare versioni nel posto a Sacchan Parata. E noi iniziamo a fare la scuola di tutto. Tutto ciò che prima ma tanto per sì. La scuola sparci, sì. Ma che c'è? Passai? Guidi me d'ultima di letta. Me d'ultima di randa, ja. Komisioni më kanë dhënë shpinë 50% të pabanueshme. Çfarë ka ndodhur? Prej qershori dhe deri tani. Asgjë për të. Na thonë se është riparuar shtëpia. Jo, asgjë. Po çfarë ju kanë? Do ka thënë se na tashin na kanë vlerësuar në lek. Sa është vlera? Çfarë vlerë? Çi sharake? 2 milion lek të vjetra dhe do. Po sa herë u janë vlerësuar shtëpitë? Nuk e di më, po çfarë të. Me lorë, ti bën gati instrumentet. Tani mund të flisim për mua, ti Daniela si je? Pa banushin.